أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe nderuar vëllezër të pranishëm këtë xhami, Allahun e madhërisëm e falënderojmë, atë e madhërojmë dhe prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Allahun e madhërisëm e falënderojmë për të gjitha dhuntitë dhe begatitë që madhëria e tij vazhdimisht me të na gëzon dhe na begaton. Allahun e falënderojmë ashtu siç meriton madhëria e tij të falënderohet. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyjni që meriton adhurim veç Allahut të Dhul Xhelali, i cili është një pari val dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe dërguar i Allahut, me të cilin Allahu i madhërisëm e vulosi vargun e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjet i të pasur të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe sinqert dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij, përfshi edhe ne deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër, jemi në vargun e rëfimeve kuranore. Konkretisht, flasim për rëfimin e dytë kuranor që të ka të bën me jetën e bive të Ademit a.s. Dhe filluam të shtjellojmë disa pjesë nga jeta e tyre, derisa erdhëm të pjesa e kurbanit, të dytë u detyruan të ofrojnë kurban të Allahu Dhul Xhelal, që pastaj ati që i pranohet kurbani, ai është i pranuari të Allahu Dhul Xhelal, e tjetri është i refuzuari. Dhe pas kësaj e kuptum një element shumë të rëndësishëm, i cili duhet vazhdimisht në shëshërën në jetë, se devotshmëria takvalloku është kushti kryesor i pranimit një vepër të Allahu subhanahu wa taala. Në mungesë të takvallokut nuk pranohen veprat tona. Çka do të thotë takvallok? Do të jenë sinqerta, të pastërta, thjesht synimi i kësaj vepre, i këtij adhurimi, tjetë për të fituar kënaqësinë Allahut xhel, asgjë tjetër përveç kësaj. Edhe tani vazhdoi hidhrimi mes dy vëllezërve. Kabili, kur e mori vesh rezultatin e ofrimit kurbanave, kjo e shtoi nervozën të ajë edhe ma tepër, edhe vazhdoj me kërsnimin e ti që e jepke vlaut vetë se unë ty kam e dëvra. Kam e dëvra. Së mund është ti me vazhdu jetë për balë meje. Së mund është ti mu favorizu kërshimeje. Së mund është të me konë maj mirë se une, së mund është me konë të përmi meje. Zili, e cila edhe sot eksajdite është shpesher e shkak që dy vlazni, nanës e të babës, të hidhërohen me zvete, të grinden me zvete, të zihen me zvete, të rihen me zvete, zotin arrujt edhe të vrasin njëri tjetrin. Dhe normalisht është gjë e shëmtu me kjo, nuk ja vlen. Nuk ja vlen për asgjën këtë botë njeriu të idhnohet me vëllahun e tij. Nuk ja vlen për asgjën këtë botë të idhnohet njeriu me vëllahun e tij të fesë, me vëllahun e tij të kombit, e mos flasim me vëllahun e tij të nanës së babës. Nuk ja vlen. Mos i mohojmë me kon zemër gjan, do me kon tolerant, do me kon falës, edhe vazhdon jeta, do thot edhe shikojmë përpara dhe nuk lejojmë me shikojmë mbrapa. Përderisa ky zullumqari i kërcënohej me vrasje vllaut të tij, nuk e gjeti të njëjtën muzikë, të njëjtën këngë të vllau i vet. Se zakonisht na, për shembull, te na shqiptarët, me bomba ki dikush me të marr me të keq, edhe pse ti je i butë, edhe pse je i tolerant, kur dikush të ofendon edhe të merr me të keq, ti ja kthen një të në mos. E harove butësin, tolerancën që kishe më harët,
ajt usil kesh me te, ti më njëherë ja këthen një të mëjë. Mirë po, Habili nuk e bëri të njëtën që e bëri Kabili vlau i ti. Edhe i tha kështu, shikoni qëfar kultura e lartë, lein basat të i leje jedek, nëse ti e zgjatë dorën tënde drejt meje, li të këtuleni për të më vrahë, nëse ti më bën hujum me më vra, nëse ti musulman me më vra, nëse ti e përdor dorën, qoft me thik, qoft me gur, qoft me shpat, qoft me arm, qëfar do forme, që përdor ti dorën tane për me më vra mu. Zakonisht përgjigja është, unë mbrohem, unë rezistoj. Mirë po këçka i tha, ma ana bi basitin jedje i lejke li aktuluk. On nuk e zgjas dorën ti me drejtë me të vratë. Ti çka dush bën? Realisht kjo përgjigje e butë. Edhe kjo përgjigje jo sfiduese ka shi ti. Tolerante, zemërgjan e butë është orvatje për Habilit me zbut edhe vllahun e vet. Se nëse njëna anë është nervoz, e ana tjetër nuk është nervoz, bje intenziteti nervozës edhe zvoglohet grindja. Zotën sikur se kena pasharu para shumë viteve kur nisen do vlazni gjemate dhe do djem tri hoxalar me i nzej do mesele parësuje pa nevoj me shkaktu grindje mes gjematit, mes hoxalarve, po pa të më thonë një shembul shumë thjesht ama shumë qartë. Zjarmi, nëse krejt na zjarmit ishtim drum, zjarmi shkon të urit. Nëse ti ishtim drum zjarmit, e unë si shti, a e nëse nuk fiket, s'pa ku nuk rritet. Kjo e këtë janë zënkat, fitnet, mos marveshet janë zjarë. Që kur të rritet, këtëve ka me na djek. Kur të rritet, këtëve ka me na djek. Këtëve ka me na dëmtu. Andaj menquri është që të gjithë na me kontribu me fik zjarmi. Po mirë, une zakonisht kjo është përgjigje e shumë njerëzve. Une po kontriboj me fikë zjarëmin. A ma ajë s'pënalët. Shka themi na, ti bën e tonën. Se nëse ti nuk i qetë dru zjarëmit, a i zjarëmi nëse nuk fikët, ka mu zvoglu. Edhe atërë nuk ka me djekë ty, se ka ona jote nuk rritët zjarëmi, se ti si qetë dru. Rritët ka ona ati që i qetë dru. Edhe nëse e djekë, ka me djekë atë, nuk djekë ty. Edhe këto janë grindjet mes besimtarve, grindjet mes vllaznive, grindjet mes xhamatit, grindjet mes muslimanve, janë të kësaj kategorie. Andaj, Habili u mundu që në këtë formë kontribon për ta ndalë zjarmin e idhnimit, nervozës, zilis të vllavive. Ta ti, qka të du shban? Kundrejt meje. Më sprit për meje reagim të njëjtë. Ulemat që ka thënë, kjo përgjigje që e dha Habili, jep ke këto mësime. Para, ishte përgjigje e qetë dhe reagim që e linte pa tekst kundështarin për balë kërcënimit që kishte ajnë e vllati. Ishte qetësim situatës, kontribut për ta qetësu situatën. E para, e dyta, ishte garancë që e ipte vllahut vetë se ti çka dush mendot, çka dush bë, prej anës teme nuk ki zarar, nuk ki qeder, nuk ki dëm. Unë as që mendoj me ta kthy tyje këtë keqe me të keqe. Por ndazi mendja dhe zemra ime janë të mbushura me pozitivitet, me optimizëm. Unë mendoj me ndërtu, nuk mendoj me prish. Unë mendoj me ngjall njerëzi, jo me mbyt. Edhe kjo të me qenë kultura jonë si musliman, edhe si hoxhallar, edhe si xhamati. Dhe bohemi pre atyre që kudo që shkojmë, hajrë lomë. Ne e shohve njëzit hajri. Ndërtojmë, shtojmë, ngrisim, ngjallim. Jo e kundër të ka dhe njerëzit, subhanallah, ku të shkojmë, vetë shërbëjnë. Ku të shkojmë, dhe më dhënë, pasojat këqia lojnë, përshtypjet këqia lojnë. Shkon ti dikun valla ke filonit e në, po një vikend bëneti, po lamsh bëna buni, lamsh.
ka dikush interesant, ka energji negative, ka vullnet për të prish, qudit është të thu, valla që 2 vjetë imi munu me qecu citatën në gjemate, në gjami, erdhë filoni, për 2 ditë ketë në gjytin loqa që kena. Edhe ta është thu, subhanallah, për ka bëj njeri që është destruktiv, që është energji negative, ka, nuk janë shumë, elhamdulillah, ma ka, qudit është, kur t'i shofë që ka buaj, thu, ku i ka shku, be nërmen kjo punë, lidhet me x-in, me y-in, me 3-in, me 4-in, me 5-in, rëmuje bën aty, lamshe bën aty. Edhe shkon masën, a i thejet vend vetë, e len rëmuje në aty, a i tash edhe 1 vjet mas, hajde, drejtoj brinat e dashit. Kështu zban me konë muslimoni. Për kundë, a dikut shkojsh, nëse dikush e ka bo një ren, ti pënoj edhe një tullë. Allah ishë përbleft ata që kam nu këta 2-3 rene, unë e dëmundona dhe një tullë me mnu, kush ven pas me e vazhdonë. Jo të fushë, vëlla, shtremë të pas kam bo, keqë pas kam bo, s'boj ka kjo, unë e di me bo ma mirë. Kështu ka njëherë gjithë trive në mashtronë shëjtonit, të mëndu se na i na matë ditëshmit, matë menëshmit, matë aftë, matë shkaftë, edhe këjtë kush ka punu para neve, s'din kur gjonë. Edhe ti normalisht edhe për me me konë ma i ditëshmi, ma i menëshmi, veç qasja jote përjashtuese ndaj tjerëve, ka me i irritu ata. Edhe ata pas e ka me thonë, për jove se smerë vesht e kur gjo. Edhe pse ti më ndoshtë atë ma shumë se ata, ama qasja jote përjashtimi i atymve u bo se vep që edhe ata me të përjashtu ty. Andaj, rrigja u akam si vlëzë që ketë galen e islamit të bajmë veç për një qëllim, fitim për nësinë Allahut. Jo të javëm qefin hoqës tem, as të javëm qefin gjematit tem, as të javëm qefin partijës teme, as të javëm qefin organizatës teme. Jo, thjesht, qka do që bëjmë për fej, vetëm një gajle të kemi. A thu val e knaqë Allahun me këtë punë. Nëse jam bindë se këtu është knaqësia Allahut, ka me bëha të punë. Ama jo me tentue mi përjashtu tjertë, mi logarit ignorant tjertë, mi logarit se s'kam bukur gjo tjertë, se ti e nxej situatën. Ne jemi njerëz, këtë kemi vese, këtë kemi zili, këtë kemi pasione, këtë kemi dëshira, këtë kemi aspirata për famë, këtë ve na vjen mirë me na thonë ma i ditshmi, ma i menquri, ma i afti, ma... këtë kemi qefse, nefsi i donë këto. Edhe kur vjen dikush na thotë për ti s'di hiç kur gjon, shish bezdi, ti tash tamam e bën gjallë me nefsin tanë, ti pasti ato gjihade me nefsin tanë, se nefsin thot, unë jam maj dishmi, maj miri, e ti bon gjihade me nefsin tanë, vjen dikush për anë, thot, a betë si me smervesh, kur gjati. Në qatë luft me nefsin tanë, vjen aj, i nimon nefsin tanë. Edhe të aprish lojen. Edhe ti e hu bete e me nefsin, thot, kush bezdin, po thë unë e be shiket, unë e be atë, unë edhe, e habili, këtë që këtë filozofi, që e boni shejtani me kabilin, edhe shvizuek e këtë fakt, aj ja gjutin uj. Thati, shka dush ban, shka dush thujem, shka dush planifiko, one se kam njetë me të këthy, me të revanshu. Edhe, a nalët e keqa nuk nalët, se edhe në këtë ras nuk u nalë e keqa, ama gjithësësi paksohet. Gjithësësi paksohet. E treta, dhe thot, e nxeni shesh tabiatin paqësor të habilit, edhe të tabiatin paqësor të një besimtarit i cili është i knaqur me caktimet Allahut subhanahu wa taala. Kjo është element shumë i rëndësishëm. Tabiati muslimanit është paqësor, e jep kontributin edhe pret rezultatin për Allahut subhanahu wa taala, dhe se kur një herë të keqen, nuk e këthen me të keqen. Shire, dhe vanshizmi e kam pa unë shpesher në takime, në biseda, në debate, në mos marveshet mes njerëzve, gjemateve, hoxalarve, madje, dikush ka tabiat revanshi, hakmajeje. Ajs mundet me ndërtu. Nëse në moment, kur i dhënohet me dikan, i revanshohet aty për aty, me fjalë, me sjellje, me injorim, me replik të egër të ashpër,
ai smundet me ndërtu punë të mëdhoja. Nuk është tabiat i njeriu konstruktiv, njeriu që ndërton, që qënë për para, gjera revanshi, hakmarjaja. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, imami jon, modeli jon, kur njëherë s'është hakmar për vetën e ti. Kur, hiq. Vetë me njëherë ka reagu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur janë shkel kufit e Zotit. Veç. Ama për vetë, se ka bo kur njëherë të mami. A është letë? Nuk është letë. Nuk është letë. A shumë rëndë. Wala ju lakaha illa lëdhina sabaru. Këtë nuk mund të marin si detyr, veç atyre që janë durimtar. Wala ju lakaha illa dhuhadhin adhim, dhe vetëm ata që kanë hiset madhe të Allahu dhe gjelalu. I madhë do të me konë njëri për me për këtë punë, se mja këthi të keqen me të mirë, shumica e njerëzve së mujnë me bo. Shumica. Një pakicë. Shumica e njerëzve të keqen me të keqe e këthin. Një pakicë e kësaj të keqen nuk e këthin hiq. E durojnë nuk e këthin. Një pakicë e pakicës është ajo që të keqen me të mirë e këthin. Shumica e prekën tëllë të prekën tëllë. Ska. E djekë e djekë. Edhe si është e lafi, sa të kajë në nëjme, le të kajë në nëjote. Lafe gjahilash, lafe banditash, lafe kriminesh, nuk e nështë lafe muslimash. E musliman, një pjesë tjetër është që se këthen ish, e ignoran, nuk merët me te. A pakica ma e në më me vogël, pakica është aje që të keqen e këthen me të mirë. Normalisht, a është letë, nuk është letë. A mundemi të bëjmë ne pikpytje? Është e rëndë. Ama, kush arin këtë nivel, leta din, se ai ka rritë tjetë i madhë. Ku i madhë? Te Allahu Dhul Gjelal. E para, pastaj ka me konë i madhë edhe në histori njerëzimit. Edhe këtë njerëzit kanë me përmenë për njerëzit madhë. Arabët e gjahiletit bënin si kurse fëshin këtë banditat tonë, si thamë na sa të kajnë në në emilit, të kajnë në në jote edhe. Arabët e ka pas një fjallë, ka thonë, Ela la e gjhelen në ahadun alejna, mos gaboje dikush në shaje. Pse? Fe ne gjhelu fau kal gjheli gjahin, e se a këthem në ati, edhe ma keqë sa aj që e mën njëve. Kështu e ka pas në gjahiljet. Edhe fjalla e shajt me këtë rasë është përdo me termin gjhel. Mos u sill me ignorim kashineve, e cilimi na ndajush me ignorancën më të madhe që ekziston te ne. On ja ka përcejmë na ketë kufit. E kjo është kulturë para islamike. Islami e ka kundështuat edhe çka ka kërku për neve që nëse dikush sillet me ignorancë, na ofendon, na shon, on na ta ignorojmë atë dhe pastaj t'ja kthejmë të keqen me të mirë. A është e lehtë, nuk është e lehtë, ama kjo e bën njërin e madh. Pse kjo vjen për njeriu që ka shpirtin e madh, që ka zemrën plot mëshirë, që ka imanin e thellë, që ka lumturi mbretëruese në shpirtin e tij, që ka vlera morale të larta. Për këtë njerëz, Allahu thot: "Wala tastawi al-hasanatu wa al-sayyi'a." Nuk janë të barabartë, shikoni. E keqja me të mirën, nuk janë të barabartë. Kur njerëz mund të kenë barabartë, e bardha me të zezën. Mojnë e menë, kër njerës ka mundësimi që në barabart imani me kufrin, suneti me bidatin, drita me rësirën, kër njëherë, veset qëroditëse, amorale që i promovon sot bota, dhe që kush i kundërshton ato vese amorale etiketohet si ekstremist, si prapambetur, si dekadent, nuk mund asë njerët krasot me vlerat morale që i promovon islami dhe që janë vlerat tona komptuar gjithashtu. Andaj, nuk janë të barabarta e mira me të keqen, i të fa billet i ahsen të keqen këtheje me të mirë. Kështu do të ishte logika jonë? Na për shembull maksimumin që dua thëshim njerëzve, o njerës, kush ju bën keq, ju bën i mirë ati. Do thot gjemati, popli, fmit, o bab, o hoq, o mësus, pa të keq bëtë në bo, që shlepujem në të jakëthim me të mirë. Aj, keq na keq.
t'jap na mësimin. Maksimumi që na do ta thëshim si kulturë popullore kombëtare jona, të keqen ktheme të mirë. A shikoni çka na mëson neve Kurani? Kurani shkon edhe në nivel më lart. Nuk thot të keqen ktheme të mirë, thot idfa billati hiya ahsan. Këtë keqe që ajë të bënë, këtheja me atë që është edhe ma e mirë e mundshme në atë kohë. Jo vështë mirë, po ma të mirën. Oho, që ka i të folë. Na keqen me të mirë, së po mujna me këthi, edhe themin nëse shuj, heshti, e një vetë nëse jam shumë fitus, shumë nalë, ti po thuj, jo, jo veç me heshtë, po me akthi me të mirë, po kjo pak, po me akthi me më të mirë edhe të mëshme. Valla be hoq, zara shke punë. One s'moj me qunë në vend këtë amanet. Kështu flet gjendja jonë, për gjithësi, pra se që e shohim në vazhdimisht si jelën tonë, për mua beteve që e bëjmë, pjesa ma e madhe e gjëmatit që falen, kështu për gjigjen, jo me fjallët e vetë, a me gjendjen e vetë. Mire ki jo është, ama së në bëjmë në që. Edhe ti tash, mas kërko për neve të bomi në sahabe. Jo, jo. Na, qka dush banu ti, se puni fundit, na vetë, bomi qka dojmë na, edhe vetë pas të shpërblemi, apo nuk shpërblemi pra që jemi bo na, ama, kështo, na mësto neve Kurani. Nështë edhe unë e si jam i tilë. Mirë po, ne du të me bo gjihad me nefësin tonë, kështu më bo. E pas e qka fitojmë na? Fe idhe ledhi bejnë ke o bejnë hu adawatun ke anna hu alion hamim. Aj, me cilën kishe armici, kishe konflikt, kishe konfrontim, kishe zëng për leshe. Aj të boni keq, ti ja ktheve me matë mirën të mundshme. Qka ndodhi? Aj mo s'mundet me vazhdu me kënë armiku jetë. Kemi a marë, kemi a vjedhë zemrën ati. Edhe nuk kam me shku shumë ko, deri sa ajë nuk kam u bo miku më i mirë i oti. Ska shansa. Ahsin ile nasi të stabit kulubehum, fe tale më stabit dhe nasu ihsanu. Po jeti Arab, që ka thonë? Bëj mirë njerëzve. Kime vë u robru zemrat. Sepse, qdëherë bëmilisia i robron zemrat njerëzve. Bënu mirë njerëzve. Kime va marë zemrat, kime va vjedhë zemrat. Lafi e mirë, sjellja e mirë, vepat e mira, armikun më të madh tonin kanë me të bëjë mik. Edhe kundërta, shokun më të ngushtë, më të afërt, lafet e këqija, sjellja e keqe, punët e këqija kanë me bëjë armikun më të madh. Andaj shumë është më rëndësishme se si na pozicionohemi. E ta shikoni ajetin tjetër që thotë Allah, wa ma yulqaha, e këtë, a mund të bënë se cili? Jo. E thamë në adhe në fillim, jo. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, këtë karakter mund të kenë vetëm ata që janë durimtar, sabërli. Sepse nuk është letë, me a këthi të keqen, me heshtje, me të mirë, apo me matë mirë. Nuk është letë. Andaj, wala ju leka illa lëdhina sabaru, wama ju lekaha illa dhu haddin adhim, dhe këtë karakter mund të kenë vetëm ata që kanë hiset madhe tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, veç kjo përgjigje e habilit që edhe Allahu ti ishte një shkollë në vete. Besoj që ju kujtohet se ndesë në kalume përmendam, sepse kjo ndodhi me spirit di vlazërve, ka ndikim historik. Krejt ajo që ka ndodhë mes tyve dyve, ka vazhdu të përsëritet derin sot me mija vite. Me mija vite. Dhe ka mu përsërit derin kiamet. Andaj ju kujtohet hadithi për nga meri së Allah, se gjdo herë që ka me ndodhë në tokë vrasje, kush merë hisin gjuna, kabili, i cili i pari vrahu në tokë. Andaj, shikon, ndikimi është i madhë edhe hisja e ti në gjuna paramëndosë sa njerëz janë vra, me miliona, miliarda njerëz, ati veç i ngarkohet kolica, edhe veç i mbushet regjistrin me gjunahe. E ka randë me shpëtuaj pse u bo sebeb i kse punës keqe. A knena ky
nxjerr qesh karakterin e njeriut paqësor, e njeriut zemër bardh, e njeriut tolerant, e njeriut human, njeriut mëshirshëm, edhe njeriut që reflekton energji pozitive. Ama nuk është lehtë, nuk është lehtë, për shkak kjo është i gatshëm para mendosh, është i gatshëm me dhon jetën e vet. Veç me rujt paqen brenda familjes. A dikush e shkon do është i gatshëm me vrar vllavin e vet, veç me fitu atë që ja don epshi i tij. Dallimet mloja. Edhe një herë po them. Ky Habili ishte i gatshëm me fliu jetën e vet, veç me rujt paqen dhe stabilitetin familjen e vet. Dhe në këtë botën. Kurse këtë tjetëri, është i gatshëm me vra edhe vllavin e vet, veç me fitu atë që don epshi i vet. Subhanallah. Se cili për neve është mirë të gjeje vetë vetën. Ku është? A është e modeli i parë? Apo është e modeli i dytë? Fatke si shpesher në bon vakineve si o gjallarë, në mesin e gjematit, në mesin e popullit tonë, me pa shumë njerës si kurse kjo. I cilë është i gatë qëmë që mos me bo, veç me arrit me knaq e pëshin dhe ti. Edhe themi, subhanallah, deri këtë dëregje me sundu shejtani këtë njeri. Që ishte penges që e ndalte Habilin me vra vllavin e vetë? A kishte frikë për ti? Jo. A ishte i dopt? Jo. A nuk ishte aftësi? Jo. Asgjë për kësaj nuk ishte sebep që e ndalë të Habilin me a këthy Kabilit laot ti njëtën mas. Si kur të kishte dasht, edhe ki kishte kalzu muskit e tia. Edhe ki kishte kalzu fuqin e ti. Gati shmërin, aftësit e tia, mirë po jo. Qka ishte sebepi për këtë? Këtë shikoni që thotë, vetë e të rëkonë Allahu në Kuran, qka i ka thonë ajë vlaujt vetë. Inni e khafu Allaha Rabbel Alemin. Jo që të tutna, jo që jam vilisht, jo që smuj me ta këthy, jo që të frigohem ty, po unë i frigohem Allahut, Zotit botnave. Mas me konë friga ndaj ti, shumë sene i kishme bo. Ama friga prej Allahut është ajo që neve në nalë. Edhe kjo dhe me konë kultura, të cilin unë si hoqë, duhet me mbjell në vetën time edhe duhet me mbjell të gjemati. Kjo është kultura që neve në mbanë besimtar midis gjunglës, midis Parizit, midis vendeve ku shef kur kush. Edhe atër kur ki pushtet, edhe atër kur s'ki pushtet. Edhe atër kur ki pasuri, edhe atër kur je i vafën. Edhe kur je i bukur, edhe kur si je i bukur. Edhe kur je i famshëm, edhe kur si je i famshëm. Edhe kur të njofin, edhe kur së njofin. Këtë të situata, vetëm friga për Allahu duhet me qenë ajo që neve në ndalë për të këqijave. Edhe kjo është dallimi mes edukimit islam edhe ligjeve të perëndimit. Te ne muslimanët, ndesh ka semafor, ndesh s'ka semafor. Për parësi kalimi kush ka, a i ka me eci. Pse se na ketë nuk e bëjmi për hatër të kalimtarit, as për hatër shtetit, as për hatër komunikacionit, për ketë e bëjmë, pse kemi frikë Allah. Se me ndodhë që për shembull ne nga pakujdesi jonë e shkelim, e lëndojmë, e mbysim një kalimtar me për parësi kalimi, ato na kena më dhënë logari për Allahot. Ska lidhe ligja më shef, asë më shef. A ka kamera, s'ka kamera. Së është më rëndësia jo. Une muj mi shpëtu kamerës, muj mi shpëtu gjyqit, muj mi shpëtu ligjit, muj me korruptu policin, muj me bo raportin ndryshe, këtë mundu dhe dodhen dhe i bëjnë njerëzit. Ama a shpëton prej Allahot? Ja. A dhe në gjithë jetën tonë djebi se dësha me një vla, filoni, e, ai nëse ka thonë një fjalë, neve na mjafton ajo. Po tjetra, pa ka zot që ai ka më dhënë llogari atij. Ti shka kia gjole. Nëse të ka rënë,
ty së nërjen Allahu. Ty s'ki shka lodhë vetën, ma shumë me këtë punë. Lëndja ndorë Allahu, Allahu ka me nëzirë në shesh. Këtët, andaj, kjo është kultura të cilën neve në ebë kjo ajet. Inni e khafu Allah, Rabbel Alemin, kam frikë Allahu në Zotin e botrave. Së është më rëndësi, am shef pushteti, am shef ligji, am shef kamera, am shef polici, së është më rëndësi. Më rëndësi është, e kjo është dalim esencial. Islami në edukon neve që të kemi frikën Allahut, edhe ku do që të jemi të silemi si musliman. Edhe të mos lejojmë që të shesin e islamin ton lirë ati kus të njofin. E të shtirimi se të jemi musliman, Zotin Arvit. A në frika për Allahut, kirion të besimtar një gjendje të avansuar imanore, një takvallëk të naltë, një vedije për kontrol Zotin bite, e cila e pengon gjdohere njeriun nga kundërvajtjet, nga veprimet e gabuara, nga gjunahet. Edhe kjo është thirrja që e bën Kurani, e bën Suneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që ta ushqejmë neve takvallëkun, ta ushqejmë neve frikën nga Zoti, ta ushqejmë neve vedijen se Allahu kudo që jemi na, ai është me ne dhe na përcjell dhe na kontrollon neve. Frika për Allahu dhul xhelal është ajo që na jep neve garant dhe siguri. Jo vetëm si individ, por edhe si shoqëri. Por edhe si shoqëri. Nuk lejojmë neve kur me bë kundërvajtje, do thotë edhe me dëmtue ndokënd. Edhe nëse ndo që na bëmi sebeb për mu dëmtu dikush, ofrohemi vetë me thonë, valla, unë e bëna gabimin, qka të ka konsekvenca, pasoja prej gabimit që kanë bëhë, unë jam i gatshëm me marë për sipër. Besimtari nuk bën lëndim, dëmtim të tjerë dhe me ikë. Që përse ndodhë, për shumë, banë aksidente dhe ikë. E kërë i bjerë keri, keri të dhe ikë, ta me është i vogur. Ama ka raste, fatkesisht, shkel kalimtar, ki bo gabim, edhe ikë. Dikush ikë nga panika, dikush ikë nga friga, dikush, do më dhonë, ikë të më shefe krimin që e ka bo. Kretë të raste është gabim. Ki bo një gabim, reqë ati, ofron dhima në parë. Ofron, do më dhonë, shërbimin tanë, do shtë që e ndime e pare, jo të mund me konë sebeb që ti me shpëtuat njeri. A më ti ke, e ke shkel, e ke aksidentu, edhe ke ik, s'ka pas kërë kështë afro ndime në parë, edhe është në bytë. Pa marë prasysh të ja ka kamera, so kamera, Allah është ai që e regjistran punën tonë. Dhe të kime dhonë logari për atë vepër. Andaj, takvalloku, friga për Allah qenë ka garantë dhe siguri, jo vetëm njëtë individuale, për natë kolektive. Dhe është, do të rojtari më i fuqishëm që e mbron çdo njeri në një shoqëri, nga të gjitha llojet e krimeve, agresioneve dhe padrejtësive. Vetëm kjo. Neve mundet me na mbrojt, për shembull, çka i mbron shtëpia tona prej hajnave, as alarmi, as kamera, ju e dini shumë mirë, domethënë se për çdo sistem sigurimi që kanë prodhuar bota, hajnat e kanë ilaçin. Nuk mundemi na mi mbrojt shtëpia tona as me kamera, as me alarme, as me qen, as me një sen. Vetëm gjë që na kena mundësi mi mbrojt shtëpia tona është me shtu takvallokun edhe frikën për Zotin më hall. Kur më halla jo në bon besimtar devotshëm, që kanë frikën Allahut dhe janë vetëdijshëm se këtë kamerat e dunjos mës me punue, kamera Allahut punon 24 ore, nuk më shelet. Edhe atyre nuk ka mundësi me bo fals, as me fshin. Edhe atër ti më e ishë shpijen qelë, s'ki nevoj as alarm, as kamera, as qenë, sin kur kush. Kështu ka qenë të muslimant. Kështu ka qenë të muslimant. Edhe sistemi i sigurimit shtes është paraqit veç të jo muslimant. Ti paramendo, për shemë për sigurin, kur fletë pejgamberi së Allahu, në që ka thotë, pasha Allahun, Allahu ka me plotësu këtë fe, sa që ka me ecë udhëtarin nga Sanaja në Hadhramaut, s'ka me pas frikë për asë gjansë, hiqë, s'ka me pas frikë,
udhës me ecë, për shembull, flas para 1400 viteve kur ka qenë udhëtimi nëpër shkretin apo bleshk problematike se kanë dalë njerëzit hajna cubat edhe kanë gravit. Amë thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka më plusu Allahu këtë fe, saqë njerëzit kanë me ecë anën ban tokës ku ka islam, s'kan me pas frikë për asë gjans, përveç për Zotit, edhe kujt. Uj, këtë për dhend. Dhe thot, në një shtetë normal, në një shtetë normal, nuk duhet me pas frikë për njerëzve, veç për kafshve. E tash, meret këndë thëmë, nëse në një shtetë sot, ne kemi frikë për njerëzve, që dhe më thonë? Se do njerëzit kanë nëmbo kafsh. Ti së mund t'jesh i sigurët për t'yumve. Ujku pëse sulmon kafshon, ujku është kafsh. Luani pëse sulmon është kafsh. Ama me sulmon njeri, të ka dalëve t'ish. Neve në islamin në mësën që vesh për kafsh e mutut. Për jë mutut për njerëzve. Edhe shikoni sa është endelidhëm kjo mesele. Për nga meri së Allah është në thotë, mos e të rishtoni vlavin t'ujsh. Ski dhe ti me të rishtu. Për shembull, rinë si ka ndonë, këtë e bëjmë ka njëherë, tu e esë pi për masë, wa, i bërtet. Oshtë e ndalu me fetarisht një gjëtë. E jo më të me kom bjesh të esë, për shembull, e me umëshefe dhe masëne me shku në befasime me i bërtit. Se, e thotë, ndu në argusha në i, në i oka. Ski dhe ti, edhe që si sjellje, që janë për shaka, Islamit i ndalon, jo ti me shku në shpi me hi me masë, për shemëllin edhe me traumatizu e gruën ose fëmit për me vjetë diçka me plashkit pasuri. Ande, kjo është friga për Zotit. Pra them që thotë, kryon siguri edhe, do më dhonë, stabilitet me një shoqëri. Pra që akë dëgjithë ne, hoxhallarë edhe gjemate edhe intelektual, duhet vazhdimisht me potencu këtë fakt. E, ta kultivojmë ta ushqejmë në veten tonë frigën për Zotit. Devotshmërinë, faktin që Allahu neve na mbikëqyr, na kontrollon. Edhe kur të është i pranishëm ky fakt, atëherë skiti problem pastaj në shoqëri. Sikur sa ajo mesela që besoj ju që një më të vjetër keni dëgjuar, mirë po këta që janë më të rinë ndoshta se kanë dëgjuar, ai hoxha që kishte dëshë ta teston kët informat të fëmijë të aleve që i ka pasë. E i ka thonë hoxha fëmijëve, nesër, kërë të vini të hoxha në mektep, ka me vadhonë se cilit ka një pull, edhe me shku me e therë dikon, kusë që shef juve askush. Edhe fëmijë si fëmijë, normalisht e kanë marë si detyrë serioze, në bisupë, edhe se cilë është mundu me gjithë në një vend, kusë që shef askush, për me kry detyrën. Edhe këtë kishtë në gjithë vende, qofshe, skaje, podrume, vende të fshehura, ku si shef askosh, edhe kanë therë pullin edhe kanë prute hoxha. Vesh një fmi, kishtë alë me pullin dorë, pa therë. E dhe të hoxha, he, të tja spate këmë fshesh? Dhe të hoxha, jo. Shumë vene e gjeta, edhe gjdo këmë ku shkojshë, e së më shef ke kërkosh, në vike një informat, në krije një diturise, po edhe këtu qef Zoti. Për me njerëzit nuk qofin, ama Zoti qef. Shkova në podrum, për me se më shef kërkosh, ama edhe ati Zoti më shef. Edhe ati, ka shkojsha, e kuptojsha se kur kun së musha më shef për Zotit. Andaj, nuk gjeta vend, ku musha më shef, edhe me therë pullën pa më po kërkosh. E tha hoxha fëmijës, tha, brava të mëftë. Që kjo ishte porosia. E kjo ishte qëllimi. E tash hoxha, fëmijëve, në këtë formë va ka mësue këtë fakt, që këtë fëmijë duhet me ditë, duke qenë të vegjër, edhe me këtë vedije më urit, se kudo që shkojmë ne, Allahut nuk mund t'i fshehemi. Edhe ai neve na mbikëqyr, ai neve na kontrollon. Edhe ai këtë ato që ne i bëjmë, e i thëjmë, e i regjistron. Edhe për to, nëse shpëtojmë llogarisë e dunjas, nuk mund t'i shpëtojmë llogarisë e ahiretit. Edhe kjo shumë më rëndësi. Andaj, edhe fëmijët e tonë, edhe neve, edhe gjithë na duhet të edukohemi në frymën e kësaj, që ta kemi parasysh këtë fakt, që
Allahu ku do që shkojmë ai na shef edhe na kontrollon. Normalisht islamofobt edhe laikt edhe jo fetar, hajtë bëthen se edhe muslimant mësë me pas forcë ligji, edhe ata këshin gabu. Ata nuk largohen për të këshijave pëse s'dojnë, po pëse s'munden mi botë këshijat. Aje se mi adhonë edhe ti mundësin edhe aje bënë. Ama kjo nuk është e vërtit. Po, fatë këtësisht, në kemi shembuj të disa muslimanve që në momentin që është dhonë shansa me gabu, aje më njerë ka ronë gabim. Po shemull në politikë, në pushtet. Kritikon, ta ma mi jepet mundësia me marrë diçka për pushtetit, kur e shef, aji ma kesë sa i tjetëri. Përgjësia kjo është ma e madhe tash. Se ti, aji nuk u kreneke me fejë. As ma jetë, as ma hadithë. Ti nëse përmend ajet e hadithe dhe krenosh me fejë, përgjësia jo të është ma e madhe. E ta është të kompromiton veç vetën tonë, e kompromiton edhe përfacimin e fejës që e vonë. Edhe shef aj del ma i dobë sa i tjetëri. E normalisht këta janë shembuj që ishtin disa me thonë hajtë se edhe këta janë njëtë, po veç pëse s'munden mi bodo të këshia si bëjnë. Edhe pëse elhamdra kemi na shumë, ma shumë shembuj pozitiv. Të njerëzve që urinë largë të këshiave, të erujt vetë vetën. Nuk e sfidojnë vetën të jafru të këshiave, irinë largë të këshiave. Kanë mundësia ta me pas pushtet, po se marin. Pse? Se është sproveron, ku me dit, a i del balë. Ka mundësi me pas pasuri i ma shumë, po nuk vrapon pasaj. Pse? Se është sfideron, ku me dit, a mundet mi dal balë. Ka mundësi me pas fa matë madhe, po nuk vrapon pasaj. Pse? Se nuk e din, a ka me mujt me nejtë balë famës. E të botë se me pushteti, apo pasuria, apo fama, që krejt ato vlera që ka pasaj, zhvishet për tëra. Ti hargjoj ato, ti konsumoj ato, edhe të ngellet lakuriq, paku një farë vlere, në jetën që i kam betë ati. E normalisht, besimtari i menqër është i cili i prinë punëve për para, nuk lenë, tu afrohet e pastaj të gaboj edhe të bjere në to. Po si të qoftë, fjala, kjo porosia Habilit ishte porosia që të regonë se besimtari në jetën e vetë nuk ndalet për të këqijave pëse s'mundet mi bo. Pse si jipet mundësia me bo, pse s'ka rrethana për t'i bo. Jo, besimtari i vërtet është ai që nuk i bën të këqijat, jo pse s'mundet, po pse s'don, e ketë nuk don për shkak se ka frikë Allahun të gjelar. Edhe se frika e ti prej Zotit dhe dëshira e flakt e ti me fitu knasin Allahut, është ajo që e pengon këtë njeri me bo gabime edhe me bo vepime të cilat për të cilat duhet me dhonë llogaritë Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj, çka tha Habili, i tha kështu, vllaut vetë. Une nuk e zgjati dorën me të vratë ty, se kam frikë Allahu, e parë. E dyta, inni uridu en të bu e bi ithmi wa ithmi kefet e kune min ashabin nar, wa dhalike gjeza u dhalimin. Dhe unë nuk nëzitoj me të vratë ty, nuk të kthej në njëtën mas, nuk revanshohem në e teje, pse ta marrë në gjunajin tem edhe tonin, po mere ti edhe gjunajin tan edhe temin, edhe bëhu gjëhen e mli, e kjo është problemi zullëm qarë. Dë thotë, Kabili, kër e vendosi me vra vllahun e ti, i mori dy gjunahe. Gjunahin e vetë, edhe gjunahin e vllahut vetë. Mirë, gjunahin e vetë e kuptum. Gjunahin e vrasjes. A i boni, qka e vrajti vllahun e ti edhe mori gjunah? Po qëfar gjunahit vllahit ti mori? Ulematët e tefsirit kanë disa sharime në lidhje me këtë ajet. Është si problematik në kuptimin e këti ajetit, se shka do më thonë kjo ajet se unë du ti ta marrë gjunajin tanë edhe temin e të bëshë gjenemri, jo, do më thonë unë e ti marrë të gjunajin. Dopi ulemove kanë thonë në tefsirë kjo përmendet, se vrasësi
i merë gjunahat, krejt gjunahat e dëvramurit. Këtë që ka bu gjunahat kalumen, kur e vret ki atë, ja merë ati gjunahat. Ama kënë nuk është e sakt. Kënë nuk është e vërtet. Se vrasësi merë gjunahin e vrasjes. Vetëm. Ama si ja merë gjunahat, krejt gjunahat ati. E po, qka është e sakta? Ulemat ka dhonë disa mendime në lidhje me këtë ajet. Dikush ka thonë kështu. Do thotë, e merë gjunahin e vrasjes, aktit, edhe i merë gjunahat e veta ky vrasësi që ka bo të tjetë e kam pru të akti i vrasjes, si që është zilia në këtë rast, urejtja, këtë e në gjunahë. Andë këtë gjunahë që kam pru dhe të vrasja, bashkë me vrasin i merë vrasjes. Kjo është një prej komenteve që kanë thonë në lemoja. Komentin tjetër kanë thonë në lemoja se këta dy me pas luftu, ki i dyti mos me pas abstenu nga rezistenca dhe nga mbrojtja, me pas luftu, atëre njëni tjetën e këshin vrau, për nuk dihet për shumë, këtë rast na e dim se Kabili e vrau Habilin. Pse? Sepse Habili nuk rezistoj, nuk kundërshtoj, u dorzu, edhe e kishte let me vrau. Ama si kur t'ishte mbrojt Habili, edhe t'kishte rezistu, atë do të bëje përleshje. E përleshje, ja e vrit të Kabili Habilin, ja e kundër ta, Habili e vrit të Kabilin. E tash, nëse ndodhë kënë përleshje vrasja, kush do që vriste, do t'kishte gjuna. Andaj thënë ulemat se kuptimi këtë e të është se e ke marë gjunajin tanë për njetin me mvra mu, dhe gjunajin temë si kur unë kisha rezistu, ose të kisha mbrojt, e të kisha vra ty duke rezistu. Argument për këtë qka është aja që thëtë për nga meri së Allahu Aleyhi, se më hadithin që të thëtë imam muslimi së hëmën e ti, më një ndodhi shumë interesante nga Ahnef ibn Kajsi, radiallahu anhu, thëtë, shkova, dola, për shpije, dëshë me shkue me u bashkangjit Aliut, radiallahu anhu, me grupin e ti që ishte, për ta ndimu dhe për ta përkrate. E ndu dhe të takoj Ebu Bekret, radiallahu anhu, jo Ebu Bekri, Ebu Bekret, një sahabe tjetër, radiallahu anhu. E i thash, më tha aj, Ebu Bekret e mu, Ahnefi me Kajsit, ku i të shku, tha po du me një mu Alin, radiallahu anhu. Në mos marveshe që kishen, muslimat mas vdekes për nga meri, sallallahu anhu. E më tha Ebu Bekret, o Ahnef, këthe u prapë, mos shko mu përzin ato grupe që kanë probleme mos marveshje me zvete. Pse? Fa inni se mitu Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam, sepse kam dëgjuar për nga merin sallallahu aleyhi wasallam duke thonë, idha te vajahel muslimani bisej fejhima, kur të balafaqohen dy musliman me shpatat e tyre, bal për bal, fel katilu wal mektulu finnar, edhe vrasësi, edhe i vrari në gjëhenem. Të ditë. E thot Ebu Bekri, fekultu, aukil, i thash unë ose i than tjerët, ja Resulallah, o i dërgore Allah, e kuptojmë pse vrasës i me shku në gjenem, ama pse i vramur i me shku në gjenem, këtës pe kuptojmë, qka tha për nga meri së Allah, innehu, kad erade, kad le sahibi, sepse edhe kjo i vramuri, ishte i vendost, edhe përpiqeshte, që ta vret vlaun e vetë. Kisa rriti me vra, u vra i pari, ama me pas mundësi kje kishtë e vra këtë. Andesh përblet për shka? Për shka shpërblet? Ndëshkot për një jetin. Ndëshkot për një jetin. Edhe andaj, të e pas para që këtë adith, atërë edhe këtë ajet, inni uridu e në të bu e bi ithmi, vë ithmi ke fetakune min ashabin nar, do të amash të gjunajnë tanë edhe temin, edhe jeshë banon gjenemit, e ka këtë kuptim. Se kjo, ishte aq paqësor, aq i qetë, aq i mëshirshëm, sa që nuk ishte qef as pak me hin përleshje me vllahun e tij. Po dorëzohet rësisht anë ti merr gjunain tan edhe temën edhe meritoje xhenemin se funi fundit unë nuk duam me hin hiç këtë mohabet që ti e ke nis me bë. Shikoni, është shumë rand njeri me marë vendim me vratikën.
Nuk është letë. Sidomos ku ki për balë diken kaq paqësor, si kurse Habilin këtë rast. Mirë po, shejtani është armik i rrezikshëm që askush për neve zban me e nënçmu. Sepse ai nuk nalet të punu me se cilin për neve, dhe i sa ta jamu shmenën. E qka ndodhi i matutje, e shofim, inshallah, në dresin arshëm, se si vazhdoj kjo skenar, kjo përleshe, kjo muhabet me studi dhe vlaznive, duke lutë Allahot në e vdjetë dhe bishme dhe veprat mirat, në e pësin qëtët në fjarë dhe vepra, dhe ashtu se kërës në ka bashkuar në këtë gjami, për mësuar diçka prej Kur'anit, fjesnik dhe prej porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu na bashkoft me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, xhenetul firdaws, wallahu ta'ala alam, sallallahu ala Muhammedin, wa akhir da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.